të ngaruar të pranishëm dhe ju të dashur nxënës. Shkolla jonë lindi si nevojë e njerëzve arsimdashës, dëshira e të cilëve ishte që gjeneratave të reja të hapnin rrugën e dritës të qytetërimit, rrugën drejt ardhmërisë bashkëkohore. Kjo vatë të dritës të qytetërimit i hap dyrën e para dhe në fshatin tonë. Pra, në vitet 1941, 1943, fillon me punë shkolla jonë e para në gjuhën shqipe, pikërisht në fshatin Ballqisht. Kjo shkollë u pagëzua me emrin e rilindasit tonë Dremjeda, poet, letrar, përkthyes, poliglot, si dhe themelues i alfabetit të gjuhës shqipe. Pas parimit të luftës së dytë botërore, shkolla jonë do të pagëzohet me emrin Liria, vitet 1954. Vitet e 60-ta, këtë shkollë do të gjejmë të integruar në shkollën fillore për parimi të fshatit Reçicë e Madhe. Kjo shkollë do të qëndroj e integruar deri më 30 mars 1995, kurse më 1 prill 1995, shkolla jonë do të më vetësohet si shkollë qëndrore me një shkollë teritoriale në fshatin Novak. Me më vetësimin e saj, ajo do të marë emrin Dërvish Cara, emrin e luftëtarit dhe trimit të Pajepu, që luftoj për shumë vjet me radhë për shlirimin e popullit shqiptar nga perandoria turke. Sot, kjo shkollë ka 3 shkolla teritoriale. Në fshatin Kallnik, shkollë e plot 9 vjeçare dhe me klasa të kombinuara në fshatrat Novak dhe Ballqisht Jep. Shkolla jonë pasi mban emrin e patriotit Dërvish Cara, i cili rritet në faqet e historisë sonë kombëtare dhe si pararendës me pushk i rilindjes kombëtare shqiptare. Në obligon që për këtë lapidar t'i themi 2-3 fjalë, për të rritur, shtuar dhe madhuruar krenarin tonë si bashkëpendas dhe bashkëkombas të tij. Si piknisje gjithsesi duhet kujtuar ngjarjet që shënuan suksesin të shkëlqyera në këto krye ngritje të mëdha mbar shqiptare, që përfshin pothuajse të rësin e trojeve shqiptare, të cilat në atë kohë ishin në sundimin osman. Ndër ngjarjet më të rëndësishme që e bëjnë unazën në këtij zinxhiri janë: janar 1844, Dërvish Cara më ushtrin kryengritse e çliroi Tetovën. Shkurt 1844, çliroi edhe Shkurtin. Prill dhe maj 1844, çliroi pashallëkun e Tetovës, Tibrës, Shkupit, Franjës dhe Prishtinës, që ishte edhe epilogu i tërë kryengritjes. 25 maj, Tetova përsëri bie në duar të Osmanëve, pastaj edhe Gostivari e Kumanova. Maj, i vitit 1844, në betejën e Katalanovës, Dërvish Cara zihet trop me 300 bashkëluftëtarë. Me këtë, përmbyllet edhe një etapë e lavdishme historike e popullit shqiptarë. Sot në 8 maj, viti kalendarik 2023, ditë e hanë, shkolla jonë shënon 28 vjetë eksistencë. Shkolla fillore Dërvish Cara u hapë në vitin 1995, me mund dhe sakrificat të mëdha, falemendorojmë të gjithë kontribusit e saj. Dhe gjatë kësaj kohë dhe në vazhdim që ne kemi shansin të gëzojmë dhe veprojmë duke përmirësuar edhe më shumë kushtet përfshirë kabinete, kinema, kënde lojrash dhe sala sportive për shkollën qendrore dhe periferike. Shfrytëzoj këtë eveniment të rëndësishëm të përshëndes të pranishmit, qytetarët në radhë të parë, dhe kryetarin e komunës, zotri Besni Kemshiu, të cili do t'ja kshadon pak fjallën të merë një përshëndetje rasti. Përshëndetje, tretoresh e shkollës fillore Dërvish Cara.
Përshëndetje drejtorëve dhe ish drejtorëve të shkollave fillore të komunës së Bukurinës. Përshëndetje përfaqësues të pasisë lokale, përshëndetje arsimtar, përshëndetje përshëndetje prind e në veçanti, përshëndetje zënës të shkollës. Sot është dita e patronatit të shkollës, ku ju prezentoni rezultatet e arritura brenda një viti. Njëherit është privilegj, por është edhe angazhim i arsimtarëve për të prezentuar sa më mirë para prindërve, para arsimtarëve. Sot jam i privilegjuar që jam në mesin tuaj, ndaj uroj ditë e patronatit të shkollës, duke ju dëshiruar shëndet dhe angazhim sa më të madh për arritjen e suksesit të saj. Falenderojmë kryetarin tonë, zotrin Besnik Kemshiu, për përshëndetjen, po ashtu unë si drejtoresh, falenderoj edhe arsimtarët dhe nxënësit, të cilët gjatë këtyre 9 muajve, në shkollën tonë, kanë qenë të angazhuar të i masë, në organizimin e aktiviteteve dhe projekteve përfshirë të gjithë nxënësit, po ashtu deri tani të gjithë jemi munduar të shpërblejmë me mirënjohje në të gjitha festa që kemi pasë gjatë vitit, po ashtu edhe sot do të shpërblejmë me mirënjohje. Dhe do të vazhdojmë që ata të inkurajojnë edhe më shumë. Do të kemi mirënjohje edhe për organizatorët e jashtëm të cilët kanë dhënë kontributin e tyre për këtë shkollë. Mirë, po kjo do të bëhet ka fundi i shfaqjes të shkollës sonë. Edhe njëherë gëzuar festën patronatin e shkollës. Tani është koha për korin orkestrën e shkollës këngë për patronatin. Do
shkollës. Një gjë me rëndësi, një gjë me gjëri. Na vjen në shkollë me kaq bukuri, por si valetit, por si zogu në futurim. Vjen e tite e shkollës pjotë të zinë. Zësi tanë të gjithë për të të titën, për ditën e shkollës në valë të janisin, me këngë valë e recitime, bëshu zemre plodë këzime. Plodë këzime, lëmë të rritë, festa e më për e lë të anemi. Zënësi të klasës të ka dy, duaj në valë e më punonë. Thank you.
Yeah.
heran, dhe kësaj pasurie. Flamurit trim të betea, deri ku si ku fi, meron armiku si rofej, se rezaton veç njëri. Vazhdojmë tani.
me kontribusit jashtë shkollës. Është zonja Dashmire Idrizi. E falenderojmë zonjën Dashmire Idrizi për durata që i dhuroj për klasën e parë. Nuk e dija e kemi prezent, Adil Selam Arifi. Zonja Njonza Abdullahi. Po ashtu, zotëri Abdullah Abdullahi, e falenderoj për kontributin e tonë. Imami jonë i nderuar, Zim Sulejmani, e falenderoj për kontributin e tonë. Falenderoj që na mësoni fëmijët tonë mësimin besim, Islam. Një ndërto është autori ose gazetari Devria Demi. E falenderojmë për libra që e kontribojnë për bibliotekën të. Falenderojmë që e pasëruar bibliotekën të. Minjonje për kontributin shumë të çmuar. Falenderit edhe ju. Po ashtu kemi pasi dhe donator nga Vici Kuq. Edhe ata kanë dhuruar libra për shkollën, libra për shkollën të. E falenderojmë edhe ata. Shkëqim Murati, po nuk është sot prezent. Ftojmë arsimtarin Merzika Zurafi, e cila e ka mbajtur një shkollë, një orë të hapur në shkollën tonë. E falenderojmë të arsimtarin. Dhe për fund shkon një mirënjohje për arsimtarin Bekim Rustemi për kontributin e dhënë. Shkolla jonë organizon edhe gara sportive, volejbol për vajza dhe futbol për djemë. Vendi 3. Klasa 8-3. Vendi 3. 7-2. Dhe vendi i parë në volejbol, 7-1. Garë në futbol, vendi 3, 6-3. No.
Thank you.
besimis, tik balas, fatimis, valdėtas, šakanit, ha! Šmalūnime džiaugulė jašarbe, šmalūnime špirtinė džiulėt šeit. Something is playing.
Shati, male mai cura, fusha te fare shuma, are
Ok, va bene. Vai.